Si shoqëri shpesh japim mendime edhe të pakërkuara. Në grupin e personave që ndeshen në këtë realitet janë edhe gratë shtatzane. Në lëkurën e saj një gjë të tillë po e përjeton edhe prezantuesja e një Angel Shkira që është rreth muajit të 6 të pritjes së ëmbël. Në Twitter ajo ka ndarë eksperiencën e saj në thuajse çdo hap që bën jashtë. Situata tipike shqiptare kur takon dikë që të shebarkun. A, lere mos e diskutose nga forma e ke djalë. Dy hapa më tutje takon një tjetër i cili të thotë: "E paske vajz, e sigurt se duket nga barku." Mirë po një gjë është e sigurt, deri tani që në këtë bark do të bëj o djalo vajz, shprehet Angel Shkira. Dhe një nga fansat i ka propozuar që t'ju thotë që ka dy, edhe djalë, edhe vajz. Si dihet, është shprehur Angel duke mos përjashtuar mundësinë që të ketë binjak. Kujtojmë se në rrjetet sociale ditë më parë Angel tregoi se i vetmi person që e di gjininë e bebes është motra e taksit Aurora.